Temperaturat e larta që kanë përfshirë vendin tonë në këtë fillim korriku kanë shtuar rrezikun e zjarreve. Në fshatin Golem ka rënë zjarr dhe është djegur një plantacion i mbjell me rrush, kumbulla e dardha. Forcat e zjarrfikseve kanë ndërhyrë për shuarjen e flakëve dhe për të parandaluar zjarrin që të rrezikonte stallat me bakti, fabrikat dhe ndërtesat e shumta që ndodheshin aty pranë. Zjarri ka rënë rreth orës 14:20. Mendohet se shkaku është pakujdesia. Organet kompetente po hetojnë dhe do ta përcaktojnë arsyen e rënjes së zjarrit.